35 punonjës të inspektoratit të pyjeve dhe mjedisit në Korçë prej 2 muajsh nuk kanë marrë rrogën. Shkak është largimi nga detyra e kryeinspektorit, i cili firmoste pagat që në mungesë të ekonomistes aprovoheshin në drejtorinë e përgjithshme në Tiranë. Antoneta Plasari, inspektore pyjeve, ngre shqetësimin para kamerës sonë, pasi ka mbushur edhe moshën e pensionit dhe nuk mund të plotësoj dokumentacionin e nevojshëm në mungesë të titullarit dhe ekonomistes që është larguar nga detyra para 5 muajve. Ne kemi një muaj që jemi pa kryeinspektor dhe 5 muaj pa ekonomist. Kemi 2 muaj që nuk kemi marrë rroga se s'ka kushti i firmos. Megjithëse këto shqetësime kemi ngritur edhe në instancat e lakta, në burimet njerëzore, ata nuk na kanë dhënë asnjë përgjigje. Megjithatë un kam edhe një shqetësim tjetër, un mbusha moshën e pensionit dhe duhet të shpije kaktat në sigurimet shoqërore. Kam një muaj që më kërkojnë kaktat dhe nuk ka kusht mi bej. Më kalon afati i dorëzimit të dokumentave, prandaj kërkoj një zgjidhje. Sipas Plasarit, shqetësimi është drejtuar edhe tek prefekti i qarkut të Korçës për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi, që ka lënë pa paga 35 punonjës, të cilët vazhdojnë sistematikisht punën.